Ka një emër tjetër përbashkues që mund të krijoj frym? Shikoni, unë nuk besoj të këto emrat prodhuar kështu në tavolina apo në mënyrë artificiale. Në rast se shumica demokratëve mendojnë se me Zotin Berisha, që ka mbështetje më të madhe, jemi suksesshëm, sepse sfida nuk është të mundim njëri tjetrin, sfida është të mundim Edi Ramën. Në rast se shumica e njerëzve demokratëve mendojnë se Zoti Berisha është figura e durë për të mundur Edi Ramën, absolutisht përgjithësi Zoti Berisha të drejtoj luftën dhe Partinë Demokratike për të mundur Edi Ramën. Kush mendon ndryshe apo kundër nga Zoti Berisha, un dekurajoj fort të kulturë politike. Askush nuk mund pretendoj ta fitoj Partinë Demokratike në tavolinë me marrëveshje apo me konjunktura politike. Çdo kush bëhet gati, e sfidon, e kundërshton, futet në garme të brenda gjithë anëtarëve të Partisë Demokratike, kërkon vota. Në rast se mund, është fitues. Në rast se humbet, i jep dorën dhe bëhet gati për sfidën e radhës. Unë vetëm kshu e shoh këtë cikël për të mos krijuar këto situata artificiale të sajuara, ti et ky po jo, ky e ka shumicën, po të veti kë se duket. Ne nuk kemi pse të gënjejmë publikun. Zoti Berisha e ka marrë përsipër ta drejtojë këtë gjë, me gjithë situatën specifike që ka dhe me gurin e rënd që kanë kurizisht ajo e sankcionimit, por çoftë me këtë situatë që është në parti, nëse demokratët kërkojnë që Zoti Berisha ti drejtojë, në këtë betejë duhet të drejtojë Zoti Berisha në këtë betejë dhe pastaj në rast se suksesi është i tij. Po në rast se ndodh humbje, patjetër që është përgjegjësia e tij. Shumë eksponent të rëndësishëm të Partisë Demokratike janë shprehur se këto fraksionet e partisë që po krijohen, grupimet, po ka tentativa për të krijuar dhe subjekte të reja politike, zakonisht ndodhin para zgjedhjeve dhe ne kemi shembuj edhe të mëparshëm. Më pas, pasi përfundojnë zgjedhjet, shkrihen kryetarët, japin dorëheqjen dhe vazhdojnë aktivitetin e tyre politik. Nuk është një fenomen që nuk ka ndodhur në Shqipëri. Ai vërtet. Ka tentativa për të ndodhur sërish dhe sa pun do t'i prishnin Partisë Demokratike këto struktura të reja politike që kanë nisur të lindin, le të themi. Ka përgjithsisht këto thërmia të dalin nga buka e madhe, patjetër që e krijojnë qoftë dhe minimal, po e krijojnë një dëm, sidomos në situatë të tillë që përballë kemi një përbindësh politik se Edi Rama dhe duhet jo vetëm vota çdo opozitari, por dhe të majtëve, por dhe atyre që s'kan parti të angazhohen për të bashkuar për të krijuar rotacionin. Unë pajtohem me ty që përgjithsisht kjo historia e këtyre mini partive është bërë tjetër, është premtuar, ja, çdo themelim partie të vogël është premtuar me idenë për të bërë një madhe, me ide të mëdha, pastaj është përfunduar që kryetari i partisë vogël ka bërë një marrëveshje me kryetarin e partisë madhe, ka marrë mandatin e deputetit dhe pastaj partia është shkruar. Ka 10 raste të tilla i kemi dhe deputet aktiv në parlament sot. Unë nuk jam dhe nuk frymëzoj këtë model, madje pikërisht kjo ka qenë debati që kam bërë dhe me miq dhe bashkëpunëtorë dhe kolegët e mi. Unë ju kam thënë dhe kam bërë fare qartë kolegëve dhe miqve, të cilët i respektoj, pavarësisht si mund të mendojnë sot. Parimi im dhe vija ime e kuqe ka qenë kjo. Brenda Partisë Demokratike jam dakord turi në krah, vazhdojmë betejën e ideve tona, parimeve tona në çdo lloj forme, po doni fraksion, të organizuar po doni lëvizje autonome dhe këtu kam parasysh të Tea Party me Republikanët Amerikan, në çdo formë jam i gatshëm turi në krah. Vija e kuqe për mua është dalja nga Partia Demokratike dhe krimi i subjektit tjetër alternativa, por nuk kundërgon Partinë Demokratike. Unë këtë nuk e bëj dot, kam qenë i hapur, pareqart, i ndershëm, duke filluar nga Basha, Libej, Landi, Bejko, gjithë kolegët apo mi, kjo ka qenë vija ime e kuqe. Brenda Partisë Demokratike jam me krah me ta në çdo lloj formati që ata do mendojnë që mundet të jetë pranueshëm për të funksionuar. Jashtë Partisë Demokratike, subjekt tjetër me shumë respekt për ta, unë nuk mundem të ndjek dhe këtë e kam patur të qartë që sekondin e parë kur filluam ta trajtojmë këtë. Edhe një pyetje të fundit zoti Çollaku. Ne pam dje një protest që ndoshta në numër nuk ishte si ajo e shkurtit, pra një tubim ndoshta edhe për shkak të kushteve atmosferike ishte një vap e tmerrshme, temperaturat e larta nuk është se të favorizojnë shumë. Pati gjithashtu edhe tentativa për të krijuar një lloj tensioni me Molotov, pam një turm që shkoi edhe në Bashkinë e Tiranës e më pas protesta u mbyll në Partinë Demokratike. Çfarë do të ndodhë tashmë? Sepse ky është një skenar që e kemi parë edhe më parë. Pra, të nxjerrësh njerëzit në korrik në këto temperatura përvoluese tregon që ka një lloj mobilizimi apo jo. Pra strukturat e Partisë Demokratike funksionojnë. Por nesër çfarë do të ndodhë? Pra, erdhën, protestuan, dëgjuan, ikën. Po pastaj?
Fieri, më lejo ta them, do të jem fare i sinqert. Sigurisht nuk jam tifozi, do të dekurajoja përdorimin e këtyre akteve siç ju referuat në shkashka monotova të tjera, po. Për mendimin tim, pjesa më e pakëndshme e asaj proteste që ishte në kushtet që ju referuat dhe kënaqshme, masiviteti ishte i kënaqshëm. Por pjesa e pakëndshme për mua ishin disa pjesë segmente nga fjala e Zotit Meta, të cilat realisht më duken shumë provokuese për klimën e bashkimit të opozitës dhe të atij sheshi. Sigurisht çdo demokrat ka të drejtën të kërkojë llogari njëri tjetrit për çfarë ka ndodhur, por në asnjë rast Zoti Meta nuk mund të kërkojë llogari asnjë demokrati se çfarë ka ndodhur, çfarë ka bërë me partinë e vet, me siklën e vet, me liderët e vet. Zoti Meta mund ta mbajë të gjuhë vetëm në mbledhjet e partisë LSI-s, kryesisë partisë LSI-s. Përpara një tryezë e cila nuk ishte e tij, Zoti Meta nuk mund të tregojë vendin se ku ulën zotët e shtëpisë. Kështu që derisa aty ka qenë si i ftuar dhe miku respektohet, por miku duhet di që ka vendin e vet. Zoti Meta nuk mund t'i jap leksione asnjë demokrati se çfarë bëjnë, se kush është burri mirë apo burri keq në shtëpinë e demokratëve. Mendoj kjo është pjesa më e pakëndshme e gjatë fjalës tij, e cila mua me të drejtën nuk më la shihet e mirë. Përveç se pasaj edhe atyre sulme me ndaj prokurorisë së spaku të shumë, atë cila aty u dhash parimisht unë nuk ku bashkohemi, refuzoj më. Kurse për protestën, është një pjesë, unë nuk isha një pritshmëri. Jo, çfarë do të ndodhë nesër? Do të ndodhë që aksioni opozitar, sfide e partizë demokratike... Sepse janë zhvilluar, po e bëj pak në mënyrë më të drejtë për drejtë. Ne pam që gjithë turma dje u zhvendosë të Bashkia e Tiranës, por deri më tani nuk është se ka patur ndonjë frym, ka patur shumë protestat të organizuara, por me një pjesëmarje minimaliste... Po, vërtet. Pra nuk është një protest që ka ngjitur, që ka krijuar... Pikërisht për të për të themra, që masën, që do thotë, ka ngjitur apo s'ka ngjitur, këtu nuk kemi një masë të verifikojmë, që është një protest që ngjit, dhe që është një protest që nuk ngjit. Sigurisht, qeveria nuk bie nga një protest. Qeveria bie kur ke numrat në parlament, ose kur nuk ka numrat në parlament, ose në zgjedhjet politike, por një protestë vlen për të galvanizuar pak nëjësin popullore, për të homogenizuar masën e kundështis ka shikse qeverie, për të bashkuar gjdo këmë që kundështon të qeverie, dhe pëse mund jeti ndryshëm, si që më bom vinire edhe mua, një kundër të masën në nësa gjëra me ata që protestojnë, nuk ka rëndësi sa të kundër janë brënda një protestë, rëndësi ka që një protestë vi bashkë dhe të regoj se vullneti atyre që kundështon një qeverie është shumis në këtë vënd, apo tenton të jetë shumis në këtë vënd. Dhe unë e kam bindjen që ata që kundështojnë këtë qeveri është shumis në këtë vënd. Asi opozitës është që këtë shumis, kundër qeveris, të këtheni një shumis pro opozitës dhe pro partisë demokratika në këtë rast. Dhe jo, thash, sfida kryesore është bashkimi i demokratëve, shkëpet, që duhet ndodhë. Pasaj duhet pa tjetër që të këthejmë shumisin e patë të paknaturve, ka shqe diramës, ta këthejmë në shumit në bështetëse për alternative në opozitës. Këto e në sfida që i kanë. Një protest, apo disa protesta, apo qdo protest, vlenë pra i saj, vlenë një opozite, element të luftës të aksionit saj, drejtë finales kryesore. Protesta nuk është qëllim vetë vete, protesta është një mjetë në betejën opozitare. Zoti Çollaku, ju falenderoj shumë për të gjitha opinionet që ndatë me ne në breaking. Kënaqësi biseda me ju, fundjavë sa më të këndshme. Kalojmë në publicitet.